ai është djalë i ri. Normalisht nuk mund ta dënosh burgim të përjetshëm. Krimi është i rëndë. Pse kjo argument? Se këtë kishte edhe avokatja e tij. Pse avokati jeni në të njëjtën linjë me të? Përse? Po, sepse është një djalë i ri, i cili nuk ka bërë ndonjëherë vepër penale, nuk ka pas një figurë që të thoshte që ky është pjesë e një krimi, pra ka qenë në një CV të pasur kriminale, dhe rrethana rënduese për një person që bën një krim të rënd duhet të jenë më shumë se 3. Që në fund fare të dalësh ti si gjykat dhe ta vendosësh burgim të përjetshëm. Unë do doja që të ishte dënimi në maksimumin 30 vite. Mirë. Kaq sa ka kërkuar prokuroria për vajzën. Po, 30 vite dhe ai 60 vjeç me kismet e Zot, përpara Zotit nga mbrapa, të dali derisa është mos gaboj 30 vjeç ishte mos gaboj. Pra, në këto kushte unë do thoja po, duhet patjetër një burgim i cili të kishte një maksimum, po jo një maksimum derisa të perëndoj dielli. Ky është një gabim. Por nga ana tjetër, unë mendoj se gjykata ka marrë këtë akt të rënd që kur prokuroria të shkojte ndaj këtij persone të ankoje, nuk kërkon të burgim të përjetshëm. Pra, ky në pjesën e ankimit e ka të lehtë që do thotë, në rast se shkon i pandehur dhe ankon në gjykatën më të lartë, është në favorin e tij që gjykata mund të dalë edhe në favorin e tij për të rishikuar vendimin dhe për ta riparë atë dhe të marrë një dënim jo burgim të përjetshëm, por pak më të ulët. Pra, në rast ta marrim nga ana profesionale ose nga ana e gjyqësorit, ka përdorur një mekanizëm të mirë. Kurse nga ana e palës tjetër që ka të bëjë me motrën që është dënuar me 8 vjet, ajo e ka problem sepse ajo do ketë përballë prokurorin. Sepse në rast se prokurori ka kërkuar burgim të përjetshëm edhe për te, jo, 30 vite për motrën. Bravo, 30 vite për motrën, do thotë që motra patjetër që do ketë përballë prokurorin. Pse? Se prokuroria do ankohet ndaj vendimit që ka dënuar me 8 vite. Dhe për pjesëtarët e tjerë të cilët për mendimin tim janë pjesëtarë të cilët nuk luajnë një rol kyç, po luajnë vetëm një rol që është informatorët sekret të ngjarjes. Ideali i vogël di sekreti dhe nëna di sekretin. Nuk ekziston asnjë tjetër që nuk e di sekretin. Këta kanë heshtur, por e vërteta është që unë mendoj do të kemi akoma edhe pak kohë të kuptojmë sepse gjykata vendosi për këto të 3 anëtar të familjes në këto kushte. Por unë mendoj që sekreti akoma nuk ka dalë dhe tek zbardhja e vendimit do dali një sekret, por nuk e di se si do interpretohet nga të gjithë të tjerë të cilët do ta lexojnë vendimin në shkallës parë. Edhe diçka të fundit avokat, si ka mundësi që familja nuk u thye? Pra të gjithë qëndruan bashkë përballë atij sekreti që ju thoni. Po sekreti është shumë i fortë. Sekreti është shumë më i fortë sa mendoni. Pra, nuk është sekreti thjesht vetëm tek ajo pjesa për të ngritur akuzën ndaj një personi i cili është vrarë sot dhe nuk mund të shprehet, por është se ndaj kësaj ngjarje fshihen shumë fakte të tjera. Fakte të cilët kanë të bëjnë me familjen, me rolin e babait, rolin e nënës dhe ato çfarë